Ndërtimet pas viteve 90 sollën për qytetarët kushte më të mira jetese. Një nga komoditetet e pranuara nga të gjithë janë edhe ashensorët, veçanërisht në godinat e larta. Por në përdorimin pa ndërprerje ndër vite, mungesa e monitorimit, e regjistrimit apo e kolaudimit janë disa nga faktorët që cënojnë sigurinë e tyre, duke shënuar në disa raste edhe fatkeqësi. Mirëmbajtja periodike e ashensorëve përbën një kusht për rritjen e komoditetit dhe uljen e rrezikut për banorët, një proces i munguar për rreth 30 vite. Drejtuesi i mbikëqyrjes së produkteve pranë Inspektoratit Shtetëror të Mbikëqyrjes së Tregut, Julian Lupo, tregon për mikrofonin ton se ka nisur regjistrimi i tyre në mbar vendin. Inspektorati Shtetëror ka nisur regjistrimin e ashensorëve dhe procesin e kolaudimit verifikimit fillestar, verifikim periodik, cila kryhet nga trupat autorizuara. Ky është një proces kuptohet që do marrë kohën e vet, pasi këto struktura kanë munguar për një kohë të gjatë, mund të them 30 vjet, por edhe më shumë për të gjithë ashensorët, pasi këto janë produkte, instalime, të cilat kanë një kohë dhe një jetë të gjatë. Proceset kanë nisur dhe kontrollet janë të vazhdueshme. Inspektorati është fokusuar dhe po kryen kontrollet të vazhdueshme çdo ditë për të gjithë ashensorët që janë përdorim, me fokus duke nisur kryesisht nga ashensorët që kanë përdorim masiv në qendra tregtare, në biznes, aktivitete ndryshme, hotele e tjerë, por edhe në ashensorët për banorët në ndërtesat e përbashkëta. Ligji për administrimin në bashkëpronësi, i cili daton që në vitin 2009, parashikon që administratori i pallatit do të luajë një rol të rëndësishëm në sigurimin e ashensorëve, pasi do të jetë ai personi që do të nënshkruajë kontratën me kompanitë e mirëmbajtjes. Por në terren, ky ligj nuk është zbatuar. Në qytetin bregdetar, mungesa e administratorëve që duhet të monitorojnë situatën është një fakt kokëfort. Kërkesat thelbësore të sigurisë së ashensorëve janë të përcaktuara në dy rregulla teknik. Përkatësisht, për ashensorët që janë në përdorim dhe të rinj që instalohen për herë të parë. Ndërkohë që janë një seri faktorësh që diktojnë këtë problematikë. Ngjarja dy viteve më parë, ku si pasojë e rënies së zjarrit në ashensor, humbi jetën një 30 vjeçare, mund të përsëritet. Regjistrimi dhe kontrolli periodik i tyre janë një hap i vonuar, por i domosdoshëm drejt sigurisë së jetës së qytetarëve.